Partia dhe populli të bashkuar si një trup I vetëm bën hijë e pluhur sulmet e tërbuara. Blokadat e komplotet kriminale të imperialistëve amerikanë të revizionistëve kruschevianë titistë ka përzyen me vetmohim të gjitha vështirësit e pengesat që ata na krijuan, mbrojtën me guxim fitore të revolucionit e të popullit, realizuan me sukses detyrat themelore të Kongresit 4 dhe quan përpara drejt fitorjes të reja çështjen e ndërtimit socialist të Shqipërisë. Traftia e revizionistëve modern kruschevianë që solli një dëm të madh lëvizjes revolucionare, që e një avantajë I përkoshëm për sistemin kapitalist në përgjithësi. Por ajo nuk e shpëtoj dot kapitalizmin nga kriza e përgjithshme. Ashtu si nuk ndryshoj dot kursin e historisë, tendencën e zhvillimit të saj drejt revolucionit dhe fitorjes socializmit.